Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve i ka hapur rrugë zëvendësimit të Arben Ahmetajt në parlament, duke konfirmuar përfundimin e mandatit. Pas njoftimit të kuvendit për mos pjesëmarrjen në seanca e komisioni për 6 muaj, të drejtën për të marrë mandatin e kishte dallën dyshe Bici. Kjo e fundit duket se ka vendosur të qëndroj në krye të kadastrës. Vakancë e kryer si pasojë e mungesës parësyje për mbi 6 muaj rresht në kuvend të deputetit zotit Arben Ahmetaj. Zonja dallën dyshe Bici ka njoftuar komisionin qendror të zgjedhjeve se nuk do të vijojë me procedurën ligjore për kace për marrjen e mandatit të deputetit të Kuvendit të Shqipërisë. Pasaj radhën për plotësimin e formularit të dekriminalizimit e ka Plaren të Ndreca. Bëjmë njoftimin po sot për kandidatin e radhës, për zotin Ndreca, dhe nëse marrin përgjigje brenda ditës sotme ose brenda kësaj javë, ditën e hënë do lëmë bletën tjetër të radhës. Prej korrikut ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj rezulton se është larguar nga Shqipëria, duke u shpallur në kërkim për 3 akuza në dosjen e inceneratorëve.